Fillojmë me hapat konkret se si duhet të shkruajmë një ese, le të themi, në fakt është një ese, një përmbledhje të një libri apo të një filmi. Hapat kryesor janë 3: pre-writing, writing dhe post-writing. Pra, parashkrimi, pra që duhet të bëjmë para se të shkruajmë këtë raport, shkrimi dhe çfarë ndodh mbasi e shkruajmë, çfarë duhet kemi parasysh. Faza e parashkrimit, pra pre-writing. Remember and take notes of the plot of the story. Pra, keni parasysh që gjatë kohës që lexoni një libër apo shikoni një film, të mbani shënime mbi përmbledhjen apo përmbajtjen e shkrimit të librit apo të filmit. Dhe hapi i dytë që duhet të keni parasysh është që të shikoni brenda vetes se çfarë përshtypje kryesore ju ka lënë ky libër apo ky film. Faza e dytë është shkrimi. Si të gjitha eset, edhe ashtu siç kemi parashikuar apo kemi parashtruar në esen argumentuese, zakonisht shkrimet duhet kenë këtë lloj strukture, pra introduction, body and conclusion. Pra duhet kenë një hyrje, një sqarim, pra trupin apo paragrafot sqarues dhe conclusion, pra mbyllja. Baza e tretë, apo hapi i tretë është post-writing, pra pas shkrimi. Edit your writing, pra rishikoni, redaktoni shkrimin tuaj. Vini re nëse keni përfshirë title, pra titullin e pjesës apo të filmit, the author, pra autorin, në rastin kur kemi të bëjmë me një libër, apo director and actors, pra regjizori dhe aktorët. Pra, do të shikojmë dhe në fazat e mëpashme, në sqarimet e mëpashme, që të gjitha këto element gjatë shkrimit tuaj duhet të përfshihen. Setting, pra në ç'vend, cila është panorama mbështetëse e vendit ku po zhvillohet shkrimi apo filmi, pra shteti, hapësira, cilat janë këto gjëra kryesore në të cilat është vendosur historia, characters and plot, pra le të themi personazhet dhe përmbajtja, përmbledhja, dhe reaction, pra reagimi ynë, përshtypja jonë. Këto gjëra duhet të shikojmë pasi kemi mbaruar shkrimin apo përmbledhjen, raportin e filmit apo të librit. Pra të bëjmë redaktimin nga ana gramatikore, gabimet të tjera të shkrimit, a kemi përfshirë titullin e filmit apo të librit, a kemi përfshirë autorin, a kemi përfshirë regjizorin, a kemi përfshirë aktorët, a kemi përfshirë vendin në të cilin po zhvillohet ngjarja, a kemi përshkruar personazhet dhe a kemi bërë përmbledhjen e pjesës dhe në fund të kemi përfshirë dhe opinionin ton mbi këtë pjesë që neve për të cilën po raportojmë. Të shikojmë më me detaje. Pre-writing, pra kemi fazën e pre-writing. Çfarë duhet kemi parasysh para se të fillojmë shkrimin e një raporti libri apo një raporti filmi. Remember and take notes of the plot of the story. Pra, mbani mend që të marrni shënime mbi pika kryesore të përmbajtjes dhe të historisë. Dhe b, kryesore për ne është që të kemi parasysh se çfarë përshtypje na ka lënë kjo pjesë apo ky film. Writing, pra të shkruarit. A, introduction, pra kemi parasysh që do të shkruajmë hyrjen. Give the title and author of the book. If you are reviewing a film, mention the director or actors. Pra, në varësi të rëndësisë që kanë element të ndryshëm, keni parasysh që ndërkohë që jeni duke raportuar mbi një libër, duhet të përfshini autorin dhe titullin e pjesës apo të librit. Ndërkohë që nëse jeni duke shkruar apo raportuar mbi një libër, duhet të përmendni në paragrafin hyrës regjizorin dhe ose aktorët. Pra varet cilën nga këto të dy është më e rëndësishëm për të përmendur në paragrafin hyrës. B, body, pra paragrafët shpjegues ose trupi i raportit eses tuaj. Summarize the plot in a few sentences. Pra përmbledhni
përmbajtjen në disa fjali, në pak fjali. Pra. Mention the setting, the place and time of the plot. Pra dhe njëherë si që thash, përmendni backgroundin apo vendin në cilin po ndodh ngjarja. Pra vendin ose dhe kohën, se ndonjëherë është e rëndësishme të përmendet dhe koha në të cilën është shkruar apo po zhvillohet ngjarja. Say something about the main characters. Përmbledhni apo shkruani diçka rreth personazheve kryesore. Say something about the content. Thoni diçka rreth përmbajtjes. C. Conclusion. Pra, mbyllja. Paragrafi përmbyllës. Comment on the book or film. Pra, komentoni librin apo filmin. Let others know whether or not you like the book, film. Pra, ndani me të tjerët mendimin tuaj nëse e keni pëlqyer apo jo filmin apo librin. Why do you like it? Pse e pëlqeni atë? Why don't you like it? Përse nuk e pëlqeni atë? Pra këto janë argumentet tuaja për librin apo filmin që keni lexuar. Pra nëse e pëlqeni dhe pse, dhe nëse në rast që nuk e pëlqeni, përse nuk e pëlqeni. Is the author's style good or bad in this book, film? Interesting or boring? Etc. Pra gjërat të cilat mund të përmendni në këtë paragraf mbyllës është nëse ju pëlqen stili i shkrimit të autorit, është i mirë apo i keq, apo nëse është interesant apo i mërzitshëm. Do you want to recommend the book, film? Pra, pika e fundit mund të jetë që ju e rekomandoni ose jo të tjerët për të lexuar apo për të parë filmin, për të lexuar librin apo për të parë filmin. Post-writing është shumë i rëndësishëm edhe procedura apo procesi i post-writing, pra i rishikimit të asaj që keni shkruar në fund të eses apo raportit. Fillon A. Title, author, director, actors. Pra, dini re nëse keni përfshirë titullin dhe autorin e veprës apo regjisorin dhe aktorët e filmit. The film dhe mund të përfshihen fraza të tilla si The film is directed by, the film is produced by, it is starred by, the book is written by. Pra, it is starred by do të thotë që aktorët e famshëm të cilët janë pjesë e këtij filmi janë, le të themi, Leonardo DiCaprio apo it's starred by Leonardo DiCaprio or whoever, Al Pacino, or I don't know, whoever is the hero of teenagers at these days. B. Setting, pra vendi apo background në cilën është vendosur. The action takes place in, pra veprimi apo novela, Ritregimi, libri, filmi ndodhet, zhvillohet në. The action of the film is set in, pra veprimi apo veprimtaria e filmit është vendosur në, le të themi, in Tirana 1936, let's say. The story takes place in, pra historia zhvillohet në. Këto janë tre fraza që mund të përdoren për të treguar setting, pra për të mbuluar këtë pjesë të raportit tuaj. C. Characters and plot, pra personazhet dhe përmbajtja, subjekti, si themi në shqip. The main characters are, pra personazhet kryesore janë. The story is about, pra historia na tregon rreth. The novel tells the story of, novela tregon historinë e. In the course of the novel, the action develops dramatically. Pra këto janë disa fjali të cilat mund përfshihen në raportin tuaj apo në esen tuaj, e cila është rreth një filmi apo një libri. The novel film begins with, pra novela apo filmi fillon me. The novel has an unexpected ending, pra tregimi apo libri ka një përfundim të papritur. The end of, and you name the film or the book, is, you name the end. Reaction. Është shumë e rëndësishme sepse kjo është
përfshirja personale apo impresioni personal, kontributi juaj personal në këtë raport. Siç e shikoni në këto 3 pjesët e para, nuk është se keni shumë vend për kreativitet, pasi pak a shumë janë të vendosura gjërat që duhet të thoni, ndërsa reagimi juaj apo përfshirja juaj apo impresioni që ju keni pasur nga libri është kontributi juaj kryesor në këtë raport. I'm impressed by, pra jam impresionuar nga, kam patur përshtypje të jashtëzakonshme nga, I think, mendoj. This book is terribly beautifully written. Pra mund të jepni këtë opinion që ky libër është shkruar shumë bukur apo shumë keq. The film is terrible exciting. Pra filmi është i tmerrshëm apo shumë i bukur. What surprises me is, çfarë më surprizoi mua është, what I liked is, çfarë pëlqeva unë është. What I didn't like is, çfarë nuk pëlqeva është. Didn't like the film novel because, pra këtu jepni sqarimet apo argumentin tuaj përse nuk e keni pëlqyer librin apo filmin. Here are 6 steps for how to write a book review for school and beyond. Pra le t'ju japim edhe disa hapa specifik për shkrimin e një raporti libri për shkollën dhe në rastin ton për provimin e maturës. Begin with a brief summary of the book. Pra mirë është që në paragrafin tuaj hyrës të keni një përmbledhje të librit. Pick out the most important aspects of the book. Pra, nxirrni apo renditni aspektet më të rëndësishme të librit, që do të thotë në varësi të librit, aspektet të rëndësishme mund të jenë personazhet, mund të jetë koha në të cilën është vendosur, mund të jetë natyra, mund të jetë thriller, mund të jetë lloji i librit, pra mund të jetë romantik, mund të jetë përshkrues historik, shkencor, etj. etj. Include brief quotes as examples. Pra, mund të merrni të nxirrni nga libri citime të cilat janë të rëndësishme dhe mund të jenë mjaft popullore në përgjithësi, ose mund të nxjerrni natyrën, mund të përmbledhni natyrën e librit ose diçka që ju ka vënë juve apo ju ka dhënë juve një përshtypje të jashtëzakonshme. Write a conclusion that summarizes everything. Pra shkruani një përmbyllje e cila përmbledh gjithçka që keni shkruar më lart. Find similar books, pra gjeni libra të ngjashëm. Give it a rating. Jepini një vlerësimin tuaj. Pra nga 1 deri në 10 do të jepja 8 apo 9 apo diçka të tillë. Në pjesën që ju kemi dhënë këtu, duam t'ju japim një raport apo një review, book review, një shembull se si mund të shkruhet. Në këtë rast, neve në fakt kemi dhe një titull, pra është më tepër një ese se sa një review, pra është një review e drejtuar. Kjo është një detyrë klase që ju është dhënë dikujt në kolegj dhe do të provoj që why is Odyssey hopeless? Pra pse Odysseja është i pashpresë? Ju ndoshta mund keni, do t'ju bie në provimin tuaj të maturës një diçka e ngjashme në kuptimin që do të duhet të tregoni përmes një pyetje që keni lexuar librin dhe të tregoni përshtypjen tuaj se përse kjo pyetje duhet marrë këtë përgjigje apo jo. The Odyssey is the entire story of how Odysseus got back home after the Trojan War in Greek mythology. The story narrates the various different trials and tribulations Odysseus had to go through during his adventurous journey home. Pra, siç të shikojmë në këtë pjesën e parë, pra në pjesën e parë, deri këtu, dhe ndoshta edhe më vonë, kemi një përmbledhje, siç tham, pra që është paragrafi hyrës,
kemi dhe një përmbledhje të historisë. Praktikisht, kjo në raportet e tjera do t'ishte pjesa e badit, pra jo hyrja. Zakonisht, siç e tham dhe më lart, hyrja do të kishte të bënte me emrin e autorit, titullin e librit dhe ku zhvillohet historia. Më pas filloj me përmbajtjen, po në këtë rast merret si e mirëqen që dihet kush e ka shkruar dhe flitet për një vepër specifike. Dhe ne, pra, pasi kemi mbaruar me këtë pjesë, shikojmë se për çfarë bëhet fjalë. The very first place he goes to is the land of the Ciconians. He destroys the village with the help of his men, but the next day he is defeated in battle as more Ciconians arrive at the scene. Although some of his men are killed, he escapes with the rest of his people and goes to the land of the lotus eaters. Some of his men want to stay behind after tasting the plant, but Odysseus manages to draw them away. Si që shikoni, gjatë kësaj vepre, pra gjatë këtij raporti, disa fjalë janë të nënvizuara me të zezë për treguar një rrjedhje logjike të asaj që do të provojë autori në fund të kësaj eseje apo këtij raporti. He then comes to the home of Polyphemus, which is a huge cyclops. Polyphemus is also a cannibal, and Odysseus with his men gets trapped in his cave. The cyclops eats some of Odysseus' men, while he and the rest of them manage to escape. He then lands on the island of Aelius, who is the keeper of the winds. He gets help from Aelius, who sends the right winds and makes him go towards his home in Ithaca. Odysseus almost reaches home before a hurricane blows him, of course, again, and he is prevented from reaching home. Odysseus again goes through a number of increasingly difficult situations until the end of the story, when he finally manages to reach home and be united with his wife. Throughout the story, it looks like it is a hopeless Odyssey, as whatever the heroes do, they are defeated or struggling with some supernatural and strong creatures. But Odysseus manages to stay focused no matter what the situation is, and finally emerges as a real winner. So maybe his Odyssey is not as hopeless as it seems. Pra, në këtë rast, kemi një raport, libri, përgjithsisht, nxënësi ose studenti që ka shkruar këtë, është marrë me përmbajtjen e librit, pra me përmbajtjen e veprës, ka shkruar pikat kryesore të udhëtimit të tij, pra ka nxjerr ato pikat kryesore të përmbajtjes, të zhvillimit të ngjarjes, ka treguar edhe për vendin ku ka ndodhur, si ka ndodhur në fillim, pra kemi thënë setting, është marrë me aventurat një për një, ka nënvizuar pikat të cilat mendon se atit i vlen për të vërtetuar këndvështrimin e tij mbi këtë çështje, dhe mirë do ishte në rast se juve ju kërkohet raport apo review e një filmi apo një libri, mund të keni edhe një titull që është pyetja juaj kryesore në fillim të raportit dhe në fund provoni vërtetoni pyetjen tuaj kryesore. Le të vazhdojmë me shkrimin e një raporti mbi një film. Hap pas hapi. How to write a great movie review step by step. Begin with a catchy introduction. Don't put your evaluation into cold storage. Compose a brief plot summary. Describe an overall impression. Determine the purpose of the movie. Add some details about filmmaking. Look for the deep meaning. Provide the examples. Pra, si që kemi thënë edhe në eset e tjera, mirë është të fillojmë me një hyrje që është
joshëse apo që tërheq vëmendjen. Don't put your evaluation into cold storage. Pra do të thotë që vlerësimi juaj mund të përmendet, pra vlerësimi apo përshtypja që keni ju për librin mund të përmendet që në fillim dhe pa dorashka. Pra të thoni vlerësimin tuaj ashtu siç ja u thot zemra, pa qenë shumë formal. Compose a brief plot summary. Pra, shkruani një përmbledhje të shkurtër për treguar, pra për të dhënë diçka bazë mbi të cilën të diskutohet. Describe an overall impression. Përshkruani një përshtypje të përgjithshme që keni për filmin. Determine the purpose of the movie. Përcaktoni qëllimin që ka filmi. Pra, çdo film ka një qëllim të caktuar dhe ju është mirë ta përmendni qëllimin që ka ky film, të cilin jeni duke e përshkruar. Add some details about filmmaking. Pra, mund të shtoni dhe disa detaje mbi procesin e të bërit të filmit, nëse keni informacion për këtë pjesë, ose nëse ju mund ta hamendsoni nga shikimi i filmit. Look for the deep meaning. Pra, hetoni për kuptimin e thellë që mund të ketë ky film. Pra jo ato si përfaqësorin ose ato që mund të kuptojë gjithsecili, mund të ketë ka filma që janë thrillera psikologjik apo që japin kuptime të dyfishta apo të trefishta përmes simboleve që përdorin brenda. Shikojini këto gjurmë edhe mundoni të kapni atë kuptimin e thellë të filmit. Provide the examples, pra jepni edhe shembuj. Mund të ketë filma që janë të ngjashëm dhe janë, le të themi, një rrymë e caktuar e cila vazhdon të prodhojë seri filmash në një kohë të caktuar. Siç kemi për shembull komedi romantike, ka pasur një periudhë në të cilën këto komedi romantike kanë qenë trendi kohës edhe mund të bësh krahasime dhe të gjesh ngjashmëri me shumë mes tyre, ose kanë qenë filmat për adoleshentë që ka prodhuar Hollywoodi, që kanë qenë pak a shumë të gjithë në një periudhë kohe kanë ulëzuar dhe në të njëjtën kohë kanë pasur gjëra të përbashkëta dhe mund të krahason dhe të shikosh të nxjerrësh nga këto atë të veçantë që ka filmi të cilin jeni duke i bërë vlerësimin apo raportin apo përmbledhjen. Të shikojmë me detaje se si ta shkruajmë hap pas hapi një raport shumë të mirë rreth një filmi. Gather basic facts about the movie. Tashti unë jam e ndërgjegjshme që në fakt nuk do keni shumë kohë për të ndjekur të gjithë hapat një pas një, ashtu siç po ja u them unë. Por kjo është një njohuri e cila nëse e merrni një herë do ta keni për gjithë jetën dhe ju supozohet që të vazhdoni akademinë mbasi të mbaroni provimet e maturës, kështu që mundoni që nëse keni mundësi të keni këto të dhëna, t'i mblidhni apo t'i ndiqni këto hapa një pas një ashtu siç ja u themi neve. Gather basic facts about the movie. Pra, mblidhni fakte bazë rreth filmit. You can do this before or after you watch the movie, but you should definitely do it before you write the review, because you'll need to weave the facts into your review as you write. Pra, këtë mund ta bëni para ose pasi të shikoni filmin. Pra, keni vendosur të shikoni një film, shikoni të gjitha informacionet që mund gjeni rreth saj, por gjithsesi duhet bërë para se të filloni të shkruani raportin tuaj mbi këtë film. Sepse do t'ju duhet të përfshini fakte në raportin tuaj. Here's what you need to know. Pra, këto janë gjërat të cilat është mirë të shikoni, pra ti gjeni përpara se të shkruani raportin tuaj mbi filmin, më falni. The title of the film and the year it came out. Pra, titullin e filmit dhe vitin në cilin ai ka dalë. The director's name, pra emrin e regjisorit, the names of the lead actors, emrat e aktorëve kryesor, pra të aktorëve, jo të karaktereve, and the genre, pra zhanri. Pra mund të jetë komedi, mund të jetë histori, mund të jetë thriller, mund të jetë detektiv, nuk e di, llojin e filmit. Take notes on the movie as you watch it. Pra, ndërkohë që jeni duke parë filmin, bëni mirë që të mbani shënime. Before you sit down to watch a film, get out a notepad or a laptop to take notes.
Movies are long and you can easily forget details or major plot points. Taking notes allows you to jot down little things you can return to later. Make a note every time something sticks out to you, whether it's good or bad. This could be costuming, makeup, set design, music, etc. Think about how the detail relates to the rest of the movie and what it means in the context of your review. Take note of patterns you begin to notice as the movie unfolds. Use the pause button frequently so you make sure not to miss anything and rewind as necessary. Pra, siç thash, këto janë hapat të cilat ju mund t'i bëni kur jeni në rehatin tuaj para se të shkruani diçka. Ndërkohë, në maturën shtetërore do supozohet që t'ju jepet një film i cili është popullor dhe që ju i keni parë. Pra, në këtë rast, uluni, merrni fletën dhe mendoni gjërat të cilat më bani mend nga filmi, duke pasur parasysh cilat janë gjërat që ju kanë bërë përshtypje gjatë kohës që e keni parë, çfarë janë ca karakteristika të cilat ju vinë menjëherë në mendje, ju godasin në mendje sa herë që ju mendoni për këtë film, dhe mund të mendoni ose të rikujtoni me mendjen tuaj detaje të tilla siç janë për shembull tualeti që përdoret, dizajni i vendit në cilin vendoset, pra shtëpia ose zyra apo shkolla, muzika që është përdorur. Ka filma që në fakt mban mend për muzikën e tyre të jashtëzakonshme dhe kujtoni për detaje të tilla. Dhe shikoni se nga këndvështrimi i asaj që juve duhet të shkruani, çfarë rëndësie, çfarë elementesh kanë rëndësi në filmin tuaj. Po ashtu vini re gjërat të cilat përsëriten në film ose gjërat të cilat janë karakteristike për filmin dhe mundoni t'i përfshini në shkrimin tuaj. Analyze the mechanics of the movie. Pra analizoni pjesën mekanike të filmit. Analyze the different components that came together in the movie as you watch. Pra shikoni komponentët apo përbërësit e ndryshëm të filmit ndërkohë që keni parë. During or after your viewing, ask yourself what impressions the movie left with you in these areas. Pra, mbasi keni mbaruar të shikuarin ose të rikujtuarin e filmit, drejtojeni të menduarit tuaj në elemente të filmit të cilat përfshin direction. Consider the director and how he or she chose to explain the events in the story. Pra, regjizorën, regjin e filmit, konsideroni si ai apo ajo ka zgjedhur të shpjegoj apo të portretizoj ngjarjet në këtë histori. If the movie was slow or didn't include things you thought were necessary, you can attribute to this director. Pra, shikoni nëse filmi ka qenë i ngadalt apo nuk ka përfshirë gjëra të cilat ju mendoni se duhet i kishte përfshirë një regjisor apo regjizore specifike. If you've seen other movies directed by the same person, compare them and determine which you like the most. Pra, nëse keni parë filma të tjerë nga i njëjti person, bëni krahasime dhe nxjerrni konkluzionet tuaja se cili nga filmat ju ka pëlqyer më tepër. Kinematografia. Në fakt, siç shikoni ka shumë elementë që mund të shikoni gjatë kohës që shkruani për raportin e një filmi. Dhe duket sikur duhet keni shumë talent në shumë element apo duhet jeni të ndërgjegjshëm për shumë elemente të filmit. Në fakt nuk është e domosdoshme të jeni kaq të informuar, ndonjëherë mjafton vetëm ai informacion që keni si një shikues i thjesht. Ka njerëz të cilët i vënë re detajet, ka njerëz të cilët nuk i vënë re detajet. Ju nuk jeni në një shkollë arti dhe të keni kushte dhe t'ju kërkohen të keni këto informacione për këto njohuri për të shkruar një raport të mirë, por gjithsesi, duke ja u thënë ne, juve vini re, pra strukturoni në kokën tuaj disa detaje të cilat mund t'ju ndihmojnë në shkrimin e raportit. Dhe siç e shikoni, pra kemi kinematografin. What techniques were used to film the movie? Pra çfarë teknikash janë përdorur për të filmuar këtë film?
What setting and background elements help to create a certain tone? Pra, çfarë elemente të backgroundit apo të vendit kanë ndihmuar për të krijuar një ton të caktuar. Pra mund duket një film vintage, pra një film I vjetër, dhe kjo është arritur përmes ca teknikave specifike ose përmes mobilimit të caktuar të një shtëpie, dhe këto gjëra juve mund t'i përfshini, sepse vërtet nuk jeni profesionist të fushës, po mund ta vini re që filmi ka një ton romantik, melankolik, sepse në background apo në atë që shikoni ju, ka, le të themi, natyrë, apo ka vende romantike, ka qiri, ka element të tillë, mirë është I përfshini sepse këto tregojnë që ju keni një uri dhe më të thella se një shikues I thjesht. Writing. Evaluate the script, including dialogue and characterization. Did you feel like the plot was inventive and unpredictable or boring and weak? Did the characters' words seem credible to you? Pra shikoni edhe mënyrën se si janë shkruar dialogët, se si ndërveprojnë karakteret me njëri personazhet me njëri tjetrin. A dukej sikur dialogu apo përmbajtja e filmit ishte pa parashikueshme dhe ju sjell, domethënë edhe le të themi në një farë mënyrë ka sjellë risi në një mënyrë të mirë, apo ishte e mërzitshme dhe I dobët. A ju dukeshin të besueshëm fjalët e karaktereve apo personazheve? Pra, shumë shpesh themi kush flet kështu në gjuhën reale. Dhe shpesh fatkeqësisht na ndodh kur shikojmë filma shqiptar. Shikojmë dialog apo dëgjojmë dialog që neve nuk do t'i gjejmë zakonisht në jetën e përditshme. Dhe kjo gjë, për shembull, është diçka apo ky karakter, ky element është diçka të cilën mund ta përfshini në raportin që do bëni për filmin tuaj. Pra do thoni që dialogjet ishin artificial, të ndërtuar jashtë realitetit, jashtë kontekstit, nuk është diçka të cilën ne dëgjojmë, pra janë të stisura, janë vetëm në kokën e shkruesit, ndërkohë që mund thoni që po dialogët I përgjigjeshin apo të folurit I përgjigjesh realitetit, ne personifikoheshim, pra e shikonim veten brenda këtyre dialogëve dhe gjëra të tilla që mund t'i përmendi gjatë shkrimit të raportit të një filmi. Editing. Pra, editimi apo redaktimi I filmit. Was the movie choppy or did it flow smoothly from scene to scene? Pra, si duke filmi ishte transicioni ishte I butë, pra nga skena në skenë transicioni duke sikur ishte natyral, pra kishte një kalim natyral, apo duke sikur ishte e lidhur keq apo e lidhur pa kuptim, pra skenat nuk ka një kalim natyral nga një skenë tek tjetra. Did they incorporate a montage to help build in the story? And was this obstructive to the narrative or did it help it? Did they use long cuts to help accentuate an actor's acting ability or many reaction shots to show a group's reaction to an event or dialogue? If visual effects were used, were the plates well chosen and were the composite effects part of a seamless experience? Whether the effects looked realistic or not is not the jurisdiction of an editor. However, they do choose the footage to be sent off to the compositors, so this could still affect the film. Pra, këto janë detaje të cilat, siç ju thash, zakonisht do t'i duhet një personi që është në një shkollë arti dhe I di të gjithë komponentët apo gjithë përbërësit e një filmi me detaje dhe është profesionist në këtë fushë. Për ju nuk është shumë e rëndësishme. Siç ju thash, mirë është që të keni 2-3 pika ku të mbështeteni dhe të keni parasysh gjatë kohës që kritikoni apo analizoni një film. Dhe këto janë, siç u thash, personazhet, dialogu, vendi, lloji I filmit. Në këtë rast, si ju duket kalimi apo si ju duket që ka punuar montazhi, domethënë duket filmi që ka një tranzicion natyral nga skena në skenë apo është ndërtuar keq. Këto janë 2-3 gjëra që mund të thoni për këtë pjesë, pasi nuk është e domosdoshme që në provimin tuaj të maturës të jeni kaq të ditur për të shkruar rreth raportit të një filmi. Analyze the mechanics of the film. Pra, edhe një herë tek pjesa e mekanikës të filmit, keni edhe këto detaje të cilat mund t'i përmendni, pra costume design.
Did the clothing choices fit the style of the movie? Did they contribute to the overall tone rather than digressing from it? Pra, shikoni detaje nga kostumet, pra nga veshja. A përputhet veshja me mesazhin që do të përcjell autori i filmit, pra regjizori i filmit, ai kanë dhënë kontribut, apo në një farë mënyre e kanë penalizuar filmin. Set design. Consider how the setting of the film influenced the other elements. Pra shikoni se si seti apo vendi në cilin ndodh ngjarja ka kontribuar në të gjithë elementet e tjera të filmit. Atëherë, a duket sikur kjo ka kontribuar për mirë apo ka kontribuar për keq në filmin tuaj? A ishte vendi, a është filmuar në një vend real? A ishte lokacioni zgjedhur mirë, pra duket sikur është diçka e cila është në të mirë të filmit? Pra keni parasysh, por jo që të përqendroni dhe të humbni në këtë informacion. Score the soundtrack. Pra shikoni dhe vërini një notë, le të themi, edhe muzikës së filmit. Did it work with the scenes? Pra, a përputhej muzika e filmit me skenat? A ishte përdorur shumë apo pak? A jepte ajo, domethënë, tensionin e duhur filmit? A ishte argëtuese, amusing, irritating, irrituese? A soundtrack can make or break a movie, especially if the songs have a particular message or meaning to them. Pra, ndonjëherë muzika e filmit, kolona zanore që themi neve, mund të bëj filmin ose ta prish filmin, sepse shpesh muzika që zgjidhet ka mesazh të veçantë e cila i shtohet mesazhit të filmit. Movie review example. Pra, pasi ju tham, le të përmbledhim edhe një herë çfarë tham deri tani, sepse vërtet është një informacion shumë i madh, i tepërt, por që unë do doja që t'ja u ripërmendja edhe një herë cilat janë pikat kryesore të cilat duhet keni parasysh gjatë kohës që shkruani një raport për një film. Pra, keni parasysh të keni informacione mbi regjisorin, titullin e filmit, jo patjetër regjisorin. Ka raste që aktorët të cilat janë pjesë e filmit janë mjaft të rëndësishëm, janë aktorë mjaft të njohur dhe mund të përmendni edhe vetëm aktorët, pra titullin e filmit, aktorët, vendin ku zhvillohet, një përmbledhje e shkurtër, të vini në dukje gjëra të cilat ju kanë bërë përshtypje, pra kanë bërë përshtypje personale tek ju, të analizoni elemente të veçantë në varësi të filmit, sepse ka filma që kanë disa specifika, disa kanë specifika të tjera. Pra, të thoni dhe llojin, pra zhanrin të cilit i përket filmi, të flisni rreth elementeve të veçantë që ku është zhvilluar, pra vendi ku është zhvilluar, kostumet që janë përdorur, lloji i dialogut, si ka ardhur tek ju, edhe po ashtu edhe mund të komentoni për kolonën zanore të filmit, dhe në fund të mund të jepni dhe opinionin tuaj rreth filmit, pra çfarë mendoni në përgjithësi, do t'ja rekomandoni dikujt apo jo. Pra, dhe një herë do të ketë 3 paragraf, si gjithmonë, si çdo lloj shkrimi krijues. Ky është një shkrim krijues, le të themi, dhe opinioni juaj mund të ketë ngjyrat e duhura, pra mos jetë formal, jo patjetër të jetë logjik në kuptimin e të apeloj logjikës së përgjithshme, pra mund të jetë personal si mendim, mund të jetë subjektiv dhe jo patjetër objektiv, dhe të ketë 3 elementet kryesorë që është hyrja, paragrafët zhvillues dhe mbyllja. Tek hyrja mirë është të jetë një hyrje e shkurtër dhe të ketë elementët informuese, siç janë titulli, regjizori, aktorët kryesor dhe vendi ku zhvillohet, viti kur ka dalë ky film në transmetim apo në kinema. Ato paragrafët zhvillues të kenë informacion mbi subjektin, pra të kemi një përmbledhje të shkurtër të përmbajtjes që ka filmi, personazhet kryesor, rëndësinë që kanë ato në këtë film, dhe
elemente të tjera ose le të themi karakteristika kryesore e filmit që është zhanri, çfarë mesazhi të përgjithshëm përcjell, dhe më pas dhe elemente të tjera të vogla apo të hollësishme, siç janë vendi ku zhvilluar, si është ky vend apo ambienti në të cilin zhvillohet, si është përshtatur me mesazhin e filmit, kostumografia, pra çfarë kanë veshur personat, si janë veshur dhe se si kjo reflektohet në film, si kontribon në film, muzika, si kontribon muzika në film, skena, dialogjet, që shumë e rëndësishme ta përmendim dhe çështjen e dialogjeve, nëse vijnë ato natyral apo janë artificial, janë si në jetën real apo jo. Dhe në fund, në paragrafin mbyllës, mund të ripërmbledhni gjithë pikat kryesore që keni thënë dhe të jepni opinionin tuaj për këtë film, si dhe një fjali përmbyllëse në të cilën thoni e rekomandoni apo jo filmin përkatës. Të shikojmë me shembull një përmbledhje, pra apo një movie review, Dark Knight Rises 2012. Siç e shikoni, ky është paragrafi hapës. Cast: Christian Bale, Tom Hardy, Anne Hathaway and Joseph Gordon. Director, pra siç e tham, cast. Director Christopher Nolan. Synopsis, pra synopsis është përmbledhja me pak fjalë. Christian Bale stars as both the classic caped crusader and billionaire alter ego, Bruce Wayne. In this third installment of Christopher Nolan's Batman films, Bruce Wayne no longer feels that the city of Gotham needs a hero and goes on a secluded hiatus. However, when a new villain, Bane, Tom Hardy, threatens Gotham City, Wayne dons his cape and mask once more. Pra kjo është me dy fjalë, çfarë është historia, pra na paralajmëron se për çfarë bëhet fjalë. Christopher Nolan brings yet another adrenaline film comic-inspired movie, pra që shikojmë, fillon sqarimi në paragrafët e brendshëm, yet another adrenaline filled, pra natyrën, çfarë lloji filmi është, comic inspired movie, pra është komik, është një film i frymëzuar nga ato tregimet që kanë qenë me figura më parë, po që ju ndoshta nuk i dini brezi juaj. Brezi jon është më i njohur me këtë lloj zhanri. To the big screen, pra në ekranin e madh. We see all sorts of familiar faces this time around, but the audience is introduced to a few new characters as well. Pra fillon tregon edhe për gjërat specifike që ka ky film, pasi ky është vazhdimi i dy filmave të tjerë të mëparshëm. When crisis threatens Gotham City, Bruce Wayne jumps back into the Batmobile, to fight crime. Batman is joined on his quest by an eager orphan cop, Joseph Gordon-Levitt, a seductive cat burglar, Anne Hathaway, and a violent masked villain, Tom Hardy. Pra këtu kemi përshkrimin e personazheve, jo të aktorëve, po të personazheve. Pra në fillim kemi përshkrimin e asaj që sjell regjizori, pastaj përshkrimi i personazheve. This film served as a great entertainment with its colorful cast and numerous plot twists. Pra fillon shpjegimi i natyrës së filmit. Pra është një film argëtues me një cast me ngjyra, pra le të themi cast me ngjyra në kuptimin personazhe shumë ngjyrshe, nga ana jo e veshjes, po e ngjyrave të personazhit, and numerous plot twists, pra dhe gjërave të papritura që vijnë nga subjekti. Nolan used actors that had either appeared in previous Batman films or in his blockbuster hit Inception. Pra, Nolan, pra flasim për regjizorin, ka përdorur aktorë të cilat i ka pasur edhe në filmat e mëparshëm të Batmanit, apo në suksesin e tij Inception, and all of them shown in their respective roles. Pra, tu flasim dhe për performancën e aktorëve, pra të gjithë kanë shkëlqyer në rolet e tyre respektive. Tom Hardy was almost unrecognizable in his Bane costume, while Joseph Gordon-Levitt and Marion Cotillard were both excellent and obviously comfortable with Nolan's directing style and the film's dramatic tone. Pra,
Këtu flasim dhe për përputhjen e aktorëve, të cilët janë të njohur, janë personazhe të njohur, me personazhe që kanë marrë përsipër të luajnë në filmin. The one actor that gave, dhe këtu dalim në specifikat të filmit, pra në gjëra që janë që kanë rënë në sy nga filmi. The one actor that gave this review pose was Anne Hathaway as Selina Kyle. She was historically being typecast as the girl next door, so it was a shock to watch her steal and fight her way through the city of Gotham. After a few scenes, however, we were convinced that the casting decision was a good one, as Hathaway portrayed the darker Catwoman role brilliantly. True to Nolan's style, at 164 minutes, this film is fairly long. Pra, fillojmë flasim edhe për gjatësinë e filmit. There were a few times when the movie felt a bit drawn out. Pra, edhe natyrën se si është ndërtuar filmi. But the gorgeous action scenes and impressive dialogues, pra shikoni dhe këtu flitet për dialog, për mënyrën se si dialogu është ndërtuar, really held the audience attention and kept them on the edge of their seats. However, the timeline was a bit unclear at times. For a number of scenes, it was hard to tell whether it had been days or months or years that had passed since the last time a given character had been on screen. Edhe këtu flasim për mënyrën se si janë prezantuar skenat, pra si kanë kaluar skenat nga njëra ke tjetra dhe cili është problemi që ka lexuar personi që ka parë filmin gjatë kohës që ka parë këtë film, pra dhe do ta përcjell tek ne. Despite the film's minor shortcomings, kjo mund të shërbej, pra kjo është fjalia përmbyllëse, The Dark Knight Rises is exciting, creative and dark, and well, worth a few hours of your time. Pra personi me i farë mënyre e ka rekomanduar këtë film. Ju faleminderit dhe shihemi në videot e tjera, pra tutorialet e tjera për maturën e shtetit në gjuhën në lëndën e gjuhës angleze. Suksese!